Britanikët që tashmë po shohin rritjen më të madhe të çmimeve të ushqimeve që nga viti 1977 mund të duhet të mësohen me mungesat e perimeve të fresta pasi kostot në rritje dhe kushtet e automjera të motit prekën prodhimin vendas. Blerësit britanik janë përballur me mungesë domatesh, trangush dhe specash në javët e fundit pas ndërprerjes së korrjeve në Afrikën e Veriut, që reduktuan ofertën, ndërsa inflacioni detyroi qytetarët të shpenzonin më shumë për produkte nga Spanja. Të dhënat e zyrës së taksave treguan se Britania importoi 266.273 tonë perime në janar të vitit 2023, sasi më e vogël për çdo janar që nga viti 2010, ku popullsia ishte rreth 7% më e vogël se sa është tani. Për më tepër, prodhimi në mbretrin e bashkuari për bërzve të salatave pritet të arri një rekord të ullët këtë vit pasi energjia e kushtueshme i pengon prodhuesit britanik të mbjellin kultura në sera. Kushtet e shtrënguara kanë ndihmuar për të rritur inflacionin e çmimeve të, të ushqimit në nivele të papara për gati 50 vjet. Të dhënat e industrisë treguan se si inflacioni i çmimeve të produkteve ushqimore në Mbretërinë e Bashkuar arriti një rekord prej 17.5% në katër javë deri më 19 mars. Shumë shitës me pakete të ushqimeve po blen më pak duke e ditur që klientët e tyre nuk mund të përballojnë të shpenzojnë kaq shumë, duke marrë një goditje në fitimet e tyre në këtë proces kultivuesit sindikatat e fermerve dhe pronarët e dyqaneve para për më shumë mungesa në të ardhmen. Do shta së shpeti, duke u përhapur në kulturat të tjera të kultivuara në shtëpi, përfshirë preshin lule lakrën dhe karotat për shkak të thatsirës së verës dhe ngricave të dimrit. Para lajmërimet pasi supermarketet u detyruan të racionojnë shitjet e vezëve në fund të vitit të kaluar. Ndërsa qeveria dhe supermarketet thonë se janë të sigurt për furnizimin, kriza e sallatave ka hedhur dritë mbi gjendjen e pasigurt të industrisë në produkteve të freskëta në Britani.